Atë. Am se nga vogël. A ishi nga vogël? Kujtë ishi së këti vogële? I ka unë. I ka unë. E, o dembelo. O dembelo. Se i vogël jo, se o të madhë. Se i vogël jo. Hajtë. Futët e shpia këtu. Hajde futët e shpia. Futët e shpia jote. Qe e mlojim e ti. Oh, qe e mlojim.